Në rast se Hamasi do të kërkoj mbështetje nga jashtë, pasi të konsumoj lojën e vetë brënda, Hamasi thot, unë jam përgatitur, thot, por kjo mund tjetë dhe një blof, pra mund tjetë blofim ushtarak, thot, provojeni dhe hajdeni, po ju presim. Ne thot, jemi gati për të vdek. Këto thonë që do të shohim, në qofë se Hamasi fton lojtarët e tjerë, këtu mbetet për të parë se cili do tjetë reagimi. A do të hapet lufta në front, apo jo? Para pak ditësh kemi patur 5 raketa të lëshuara nga jugu Jemenit, nga Huthijinët, që janë gjithashtu në ndikimin e Iranit, që kanë nisur 5 raketa me rrezet largët veprimi në drejtim të Tel Avivit, pra në drejtim të Izraelit. Po hapet një më tepër fronte lufte të cilat janë gati të shpërthejnë. Po presin shtypjen e butonit. Kush thot, komandanti? Tani që t'ja themi gjithë njerëzve, ne jemi studiues, analist, njohës të situatave dhe, si themi, komentojmë ngjarjet që po ndodhin. Askush mbi sipërfaqen e tokës sot, Bruna, nuk e di. Dhe as ka mundësi ta di se kur do të shtypet butoni apo nuk do të shtypet butoni, pra do të shkojmë drejt një lufte apo do të ndodhin zhvillime të tilla të cilat do t'i detyrojnë palët të krijojnë një klimë dhe një situatë ku të ndërhyet tashmë për negocimin e pengjeve, 200 pengjeve, sepse Hamasi po ndërhyn, po lëshon nga 2 çdo ditë si pjesë e kësaj loje.